lumtur që në atë pare kemi dhe... U jeton, përna veta zjam. Hajde, hajde jeton të shohim se sa... Përna u bo, bo, mirësht, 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 mirësht. Ta e pje, kemi ka dalë dole që shtohë, kemi njëse përna natë. Po, na i mishit nuk i thoni ju, apo? Ja, ja, na zakonisht majmë 10 ton javën, për në fund t'ja se shpenzuem kaj. Kretora është e vërtet jo? Hajde, një përgjigje nga ju na duhet. Po, së di, bre. A di qish. Me thonë të edhe në kumpa eqim, kështë në bjesh, ma që po këthejem. Po. Kuptohet mua, atër këmë në marrë me faqë pak mishtë mirë. Pa tjetër, okej. Okay. Kafe në mëngjesit, a përgatit në do njerë vetë? Po, që shikin punë, raportin me punë të shpisë? Po, jo, shikë të nëherë, nuk e rejshim zjarin. Nuk e blujmë kafe, mo, jo me gjeshe, që tash pak ma të leta. Një nesh, atë shvejnë, shvejnë, po, e bëraj vetë shesh. Së është ai lezejti njëjtë, ndoshta së cukur ka qenë më jetë, nuk më kujtojtë, zdo erë fjalla nana, së kërësot, jemi knaq me pak, ka qenë pak, pak ma, ma lumë të rima a ma dhe me pak sene që veç kemi pas, dashnia, me zjashtë për rejtit. Dashnia existan, no, e shatë e familjeve dhe shatë knaqën njëshme, që to që kanë. Pa. Me pas ma shumë që jo, po dhe me... Po mduket nuk, diçka nuk është të funksionu që të në cili... Mirë është, po kemi pak prush edhe kështu që... Në shumë mirë, po gati po, a mi e ka me lune e pas me udjek. Okej, okej. Kryetuar ajtë ushqimi që... Për që në mësë shumë të që asë njerë nuk i thu jo. Alla, për që sa mund me së gjukë. Okej. Edhe borejnë, për qenë, sërej, pasula. O, pasula, kështë i thëtë jo pasule, si jetën për juve. Për muë... Pashtaj vinë që të renë, po... Qatë, okay, fast food? Mishë që thamë jo asë. Blejka njerë, kur binë këta thmija, ja ha gjysën. Okej, okay. Jetën ju thatë ushimi juaj? Ushimi maj preferu më është jemi mishi. Mishi, po. Zakonisht... Gjeje një të dëqanit, shikuës të ndëruar, që nuk i pëqen mishi. Hajde, një. Zakonisht na kemi pas ma mangësi, e kemi pas mishin për pare se jemi rritë edhe në familje të mloja. Pa. Një janë vete kemi prej një postan që e shujem në duazini këllena. Mirë po tash të shqyrë zotit që gjdo familje jona atë plas tash një përrethin e dëqanit nuk ekziston në pozit keshe edhe pa. Gjithë e kanë bo ka i grim mesh. Edhe ata që se kanë shpesojnë që nësi kemi lukur një herë kështë, nësi kemi lukur një herë. Oke, okay, e bukur kjo. Kryetuara, keni përfund do njerë me përgadi ditë shka dhe që ju ka deshtu? Flinja s'ka qitë për njerë. Po, nuk gatuj përvesh ka një kështë një me gatu, po, muj më di. Shpesh që në vetë marë përveti me hongër, po, po. Jo që me gatu, po marë një shka të gatë shpesh. Oke, okay. Ushimi ma i mirë që përgadi Anita? Edhe nuk të bëj ma pyti për rrëshqem, kjo është të fundit. Valla, që këta preke, bën mirë, që këta preke, bën mas mirë, mëjshë, pasër i bën perfekt, po qdo gjo e bën mirë.